Dëgjove çfarë tha Monika? S'të pëlqen, s'të konvenon. E mendon që e dëgjove çfarë tha Monika? Unë mendoj dhe më shumë se ç'duhet. Nuk të konvenon. Unë mendoj vetë dhe më shumë se ç'duhet. Nuk të pëlqen. Puna juaj. Jam unë saktë jo si puna juaj të mendoni për karremin e radhës që ta bëni kurban. Unë ty të dua brenda, ti lojtar shumë e fortë. Ta bër, po unë vazhdoj ta them. Ti je shumë e zgjuar. Po ti pse s'i tregon në sy gjërat e tua, apo je shumë e zgjuar. Ose e bëre ti moj zonjë. Çfarë të bëra unë? Jo, me mu provokimet jo djali dashur si jo ti. Unë ti po provokim, po unë kam puth ngushtë, unë kam puth ngushtë, kam puth në faqe, kam puth në faqe, kam përqafu, kam përqafu. Çiltërsinë time dhe pozitivitetin tim. Dhe ato skemat që ato skemat e Mateos me mu jo, me mu jo. Ato nuk i kam bërë unë. Jo, Kristi, ti kam hapë sytë, me mu, o, Kris Lamaj, me mu nuk mundesh. Ato ik merre dhe mbaja mirë dhe mbaj dhe për vete ti që i ke bërë me mirë. Me mu skena, të më kap, të më shtrëngu, të më shkel syrat, me mu nuk mundesh. I ke bërë ti, me mua i ke bërë ti të më prek dorën, jo, jo, me mua ato skema, le Mateon. Ti, ti, ke, po vajte e bëre pa. Me mua jo, po vajte e bëre pa. Me çiltërsinë time dhe pozitivitetin tim për të mbajtur afër me mu provokimet, provokimet e tua të se tu përfol marrëdhënia jote me Mirin. Dhe ato potësi që që shkove i thuaj dynjas, filloj nga vetja njëherë, okej? Ato.